Sahit, a u lodhe? Jes, farë s'u lodha. A ta qes një kafe? Kqyr më është ma qit një kancer. Nashta e pshtoj ty e zotë në. U Sahit, mos fol ashtu pasha zotin, mos fol ashtu kadale se bëhet mirë. A do një llokum? Më bo mirë kur ja, kur gjasë du hiq. Do të zërë që të më. Mos i shti vetes mërzi se doktori t'ka thonë, si t'i shtesh vetes mërzi t'myt zemra. Qysh mos me shti? Sahit, teshat i kom bo gati, kena me shku n'darsëm sot. A pe i vesh? S'e kam nijet me vesh, hiq. Me çka me shku n'darsëm? Qysh me shku n'darsëm me durë thatë? A shkohet n'darsëm me të kqyrë njerëzit në birë të synit? Mos me pas një cent. Nuk je ti në lkurë tem, se të kisha kallzu qysh me shku n'darsëm. O Sahit djali i vllaut tan martohet, s'ka kuptim mos me shku? E di që martohet, t'jem për hajr, ishalla me shnet e me gëzime ta shgohen. Po s'maj me shku n'darsëm, Po më vjen keq se unë i kom bo pak harxhime se kesh te sebi, rregullova flokët. Me çka i rregullove flokët? I mora 20 euro në recever. Ku në recever? Telekomit, a? Po. Ku i gjete? Tu i ndrru programat i pash 20 euro i mora. Po më vjen keq. Sa gale. Veç ishalla ti e ki shnetën, e ishalla se kur t'jetë ti e lumtun, mu më bëhet zemra mal edhe tjetër gëzim s'ka më. Sahit. A mundesh me ardhë n'darsëm se s'ban pa shku, ça me thonë? S'po vi. S'jom met për darsëm, as nuk e kam kryt për darsëm. Thuj e ka pre Sahiti gishtin n'cirkular, thuj sa kur qysh. Shumë e ke pre, a? Mos ju thuj shumë. Se me thonë shumë vinë më pa, thuj veç pak thonë e ka pre. Ah. Sahit, faleminderit shumë kur s'ta harroj, ja, po shkoj në. Selam për ju. Sabile? Sa ki me nejtë atje? Në tri orë, katra ose pesë, nëse vonohen kerret, s'pe di tash. Selam për ju. Hajde, faleminderit Sahit shumë. Ishalla Zoti t'run. Sot është ditë e diel, dasmorët tu pranë shpisë kalojnë, dita që ka qel, nuk është për mu, tjerët le ta gëzojnë. Amanet, o amanet, unë po e la, kur të shkoj unë nga kjo jetë, për mu e mos me kja. Amanet, o amanet, po i mbylli sytë, pse unë shkoj nga kjo jetë, është veç faji yt. Ah, Skendo, Skendo. Po më vjen keq për teje, po këtë skenë s'munesh me po. Dre, si lojme t'jo, hong, ani thëjnë Drenicën e kanë shtru krejt asfalt. Qyre që e kanë shtru, e kanë kënoq. Ku? Pas të harru bëbëm njërë, kërë me morë me qu. Ktheu merë. Ku dreqi erdhe bre? Kush ta marrë, pse u ktheve? Kom harru me marrë bobonjerë këtë me qu në darsëm. Kush ta me hi mrena? Qysh je? Në mjem gjallë jem pse hine po thëm. Pa ani hajt se s'u bo nami sa jetë po të kuptoj. ja. Qysh s'u bo nami, a pe sheh çfarë gjendje më dhune? Po shpirtin e nonës mos i kallzo kërkuj, po kryt e ilazet mos i kallzo kërkuj. O kry sa... Aj, me det, haj, po pse bre hine? Mos u, mos u bo marak se të po të kuptoj. Ki nevoj ka një herë me hjek të kestit, të që këqyre. Dhe du dikon, dikon që shumë po e munda Unë pe du dikon që nuk beson se dashnia ekziston Unë pe du dikon, dikon që menon që kërkush nuk e don Unë pe du dikon, ai nuk den me vlerësu se kë kë kush pe don Na na na, unë para Kujna ti pja ban unë la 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 unë pa la, kujna pja shtini natën ti. Ani të që dhënë? Ku, kanë jetë, kanë të e dash, kanë ka bedan. O, Kam bedon. konga, konga që ashtë sa jetë konga është. Kush nuk ekziston për ty? Jo, ti e... Kush nuk ekziston për ty? Sa jetë? Kush që sa vjet martesë kam bedan po thëm? O, sa jetë konga është që ashtu. Ti e lash nash. Sa jetë? Posh shpirtin e nonës, posh kanë ki gjallë e dek që nuk i kallzo kërkujna, posh zotin. Jo, jo. Ma bë halal, Allah ide mos i kallzo kërkuj. Ditën e mirë. La vida, la vida, la vida da louca. Na i kena, na i bëjna, i bëjna bo.